Ku, pa thënë mamit ku të dhemb ty ku bllokohesh? Çfarë të dhemb aty? Të merret fryma? Ë? Më thë më zhjita. Atëherë, radhë parë njëherë, faleminderit që më gjende pranë në këto momente. Kalvari i Miços dihet, është shumë i gjatë me jetën e tij, është një fëmijë që ka lindur me sindromën Down, e bashkëshoqëruar me probleme në zemër, me probleme në stomak, me shumë probleme. Miço në datën 22 qershor ka qenë në Tiranë, ka ikur në gjendje kritike nga Gjirokastra, e cila atje domethënë nuk pretendoja që fëmija im të kthehesh prapë në jetë. Vuajtëm shumë, gjatë gjithë kësaj periudhe, dal me sukses nga Tirana, falë mjekëve që ishin në sanatoriumin e Tiranës që janë shumë të gatshëm, shumë më janë përgjigjur në çdo moment. Vim në Gjirokastër, ndërkohë që Miço ka një rutinë 15 ditore, një mujore që duhet të vizitohet tek një pneumolog, te kardiaku edhe të bëjë dhe një lloj analize që quhet astrubi për oksigjenin sepse i ulet oksigjeni. Ndërkohë dje që problematika më e madhe e imja, vete e vizitoj te pneumologia, e vizitoj dhe te kardiaku, i bërëm dhe ekon e zemrës, dhe vete për t'i bërë astrubin e analizën e gjakut që i bëhet për uljen e oksigjenit. Siç e shikon dhe vetë mund ta shikosh, që është me dy lloj aparatura që i vë gjatë natës. Ë jam një nënë që nuk e mbyll syrin kurrë për atë fëmijë, asnjëherë. Rri e shikoj domethënë çdo një orë dhe natën se merr frymë apo s'merr frymë, ndërkohë që oksigjeni ulet dhe i rri me aparat në gisht me oksimetër. Mirëpo, dje, vemi në pranim që një doktoreshë Ana quhet. Emrin? Ana quhet dhe i them për t'i bërë këtë në mënyrën që sa vajtëm, nuk m'u përgjigj në moment, ishte duke folur në telefon dhe as nuk i bëri përshtypje që qe një fëmijë i tillë. Nuk ma ka dhënë shërbimin e duhur, ndërkohë, mbas saj shkoj tek drejtori i spitalit që e lajmëroj. Më thotë, do t'i bëjmë një rekomandim të brendshëm, ndërkohë që s'ka nevojë për rekomandim të brendshëm, sepse sëmundja e tij dihet. Unë vajta në pranim kërkova ndihmën e shpejtë për oksigjenin e fëmijës tim. Që në qoftë se atij e kishte më të ulët se ç'duhet, mund ta vënin në oksigjen. T'i jepte ndihmën e shpejtë, ajo nuk ja dha. Kam qenë shumë e qetë prap, e hëngra për brenda gjithë atë të doktoreshë Anës, nuk i ktheva asnjë lloj përgjigje. Bisedova dhe me drejtorin e spitalit, i dha urdhër që merre shikoje, sepse ai nuk është kaq kompetent, domethënë në mjekësi. Ana prap kaloi atje. Mund ta thuash me emër me mbiemër të lutem. Ana Llukani quhet. Ajo nuk i dha asnjë lloj shërbimi, kam pritur rreth 40 minuta mbrapa saj, asnjë lloj gjëje, kam marrë djalin dhe vetëm dy fjalë i kam thënë. Qoftë se fëmija im pëson gjë sonte, ti do mbash përgjegjësi të plotë, sepse po vi, kërkoj ndihmë në spital dhe ti nuk po më jep shërbimin e duhur. Që të hash kapriço me një fëmijë të tillë, nuk ka logjikë dhe sens, nuk e di. Janë nëna vetë, a s'janë nëna vetë, nuk e di. Po është turp, turpi shqiptar që të të hash me një fëmijë me sindromën Down. Është turpi më i madh. Nuk i kërkoj asnjë gjë më tepër. Thjesht i kërkova një analizë astrubi për t'ia bërë. S'i kërkoj ndonjë gjë tjetër, ajo me atë indiferencën e saj nuk bëhet. Për çfarë nuk bëhet? Nuk e di se se ku e kishte mllefin apo se ku e kishte atë sikletin që të hahesh me atë fëmijë. Nuk di çfarë të them, nuk s'e di, nuk kam fjalë. Dhe i tha drejtori i dha, i tha do t'i bësh rekomandim të brendshëm. Ndërkohë unë isha me fleta, madje i kam të gjitha këtu se si ka qenë gjendja e djalit tim, se çfarë duhet të bëjë djali im, i kam të gjitha, madje një dosje të gjithë. Se çfarë duhet bëjë dhe sa herë duhet vizitohet. Se në qoftë se unë nuk ja bëj këtë analizë djalit, çdo 15 ditë apo mund ka mund të jetë raste domethënë dhe të rënda që ai mund të mos i ngrihet oksigjen gjatë gjithë ditës dhe ajo analizë bëhet çdo gjysmë orë që i kontrollohet. Ajo nuk e mori. Përsipër. Para 22 qershorit, kur djali u nis në gjendje të rëndë, e kam çuar një javë më përpara 22 qershorit. Ka qenë kjo në turn, nga ora 12 i natës deri në 11 paradite, i kam thënë lajmëro pneumologe, ndërkohë që djali im mbushesh me pika sepse nuk i funksiononte oksigjeni në tru. Mbushesh me pika të kuqe në fytyrë. Thoshte e ka nga shtrëngatat, nga cila shtrëngata, se kollë s'kishte. Që i bllokuar, i nxihesh buza, i nxiheshin dhe gishtat, nga pjesa e zemrës dhe e mushkërive. Asnjë reagim, i kam thënë lajmëro doktoreshë Teutën. Ose në qoftë se ti jo tha se është e shtunë, nuk mund ta lajmëroj. S'ka logjikë, spitali unë nuk di se ka pushim. Asnjëherë në raste të tilla. Kur më vonë pastaj nuk e di se kush e lajmëroi doktoreshë Teutën, erdhi dhe doktoresha më është përgjigjur në momentin e duhur dhe më tha, numrin tim e ka një Gjirokastër e tërë, si ka mundësi që nuk e ke ti, se ti je më problematikja me këtë fëmijë dhe duhet ta kishe. Doktoreshë Teuta e vizitoi, më dha mjekimin e duhur, kemi dalë nga spitali, doktoresha Ana asnjë reagim dhe nuk e di dhe nuk e kuptoj se ku e ka mllefin me fëmijën tim. S'e di ku e ka mllefin me fëmijën tim, nuk s'kam fjalë. Ju ka rastisur një sjellje e tillë kaq indiferentizmi? Absolutisht jo. Absolutisht jo. Çdo doktor në spitalin Omer Nishani të Gjirokastrës më është përgjigjur për Miçon që mos t'i përmend, në qoftë se mundem, mund t'i po. përmend me emra. Si të duash. Që nga doktor Beni, që nga doktor Igli, që nga doktor Çeti që ma shpëtoi në 22 qershor, që nuk kam fjalë, që nga doktoresh Georgina, doktoresh Asi më janë përgjigjur, doktoresh Danieli, të gjithë më janë përgjigjur për djalin. Kjo nuk e di se pse. Si ta merr mendja ti, përse e ka këtë lloj? Nuk e kuptoj. S'kam fjalë, nuk e kuptoj pse e ka këtë lloj. A duhet të jenë mjekë të tillë në në sistem? Jo. Absolutisht jo. Unë di që këta mjekë kur mbarojnë shkollën, fakultetin e mjekësisë, di që bëjnë një betim që po, duhet të jenë shumë human me njerëzit. Ndërkohë që kjo nuk është as humane dhe as njerëzore. Mjekë të tillë, kaq arrogantë, ndoshta kjo ka ndonjë problematikë tjetër, i do gjërat private, por në një fëmijë të tillë nuk mund të bëhen gjërat private. Siç e përmenda edhe pak më parë, kalvari i Miços është shumë i gjatë dhe njihet që në QSUT që kur ka lindur, dhe gjithë mjekët e Tiranës e njohin. Tani në moshën 18 vjeç e njohën dhe fati i tij që arriti deri në sanatorium dhe e njohën dhe ata mjekë që qenë nuk kam fjalë falenderuese për mjekësinë e Tiranës, nuk kam fjalë falenderuese. Atëherë, i bëj thirrje ministres të Shëndetësisë të parës, duhet marri masa urgjente, urgjente, sidomos se nuk është vetëm rasti i fëmijës tim, ka dhe shumë raste të tjera që nuk dalin në pah, ndrujtena, ndrojtena nuk e di sepse ka shumë shumë lloj sëmundjesh si djali im dhe ministria duhet t'i vëjë pak më në pah këto gjëra të këtyre doktoraturave se si duhet të funksionojnë. Jo, ta thashë pak më parë që këta bëjnë një betim, që duhet të jenë human. I bëj thirrje Ministrisë të Shëndetësisë, i bëj thirrje organeve kompetente të marrin masat. I bëj thirrje gjithë gjithë mjekëve që të hedhin sytë dhe nga këta fëmijë, se dhe këta janë të njëjtë si ne, pavarësisht se janë me aftësi të kufizuar, po jemi njerëz mbi të gjitha. Kjo mjeke është një mjeke për mua personalisht si prind i këtij fëmije, është një mjeke arrogante dhe kjo nuk e meriton atë vend të punës. Ndaj ja bëj thirrje jo një herë, po 100 herë ministres të Shëndetësisë të marrë rrugën nga Tirana dhe të vijë në Gjirokastër dhe të përballet me mjeken, me këtë që ka bërë këtë. Dale, dale, mami, ta shikojmë një çik oksigjen. Në makinë. Prapë, të të çojë mami prapë te Tirana që të shërohemi. Dakord? Je i lumtur tani? Bravo, ktheje kokën, shikoj një çik mami. Jemi trim apo s'jemi trim? Hmm. Ha? Bravo, Miki, je trim. Do shërohet djali? Po. Bravo. Do vemi në shkollë? Bravo.